Ekipi i Besëlidhjes në futboll po e mbyll mirë fazën e parë të kampionatit 2023-2024. Legjianët kanë arritur 9 fitore dhe vetëm një humbje me ekipin e Tropojës, duke grumbulluar plot 27 pikë. Rezultatet pozitive të Besëlidhjes lidhen me punën e mirë bërë nga i gjithë stafi, thot trajneri Dritan Smajli, sipas të cilit ky ekip meriton të jetë në kategorinë e parë dhe në një të ardhme të afërt edhe në Super League. Kuptohet që për të arritë këto rezultate nuk është vetëm puna ime. Pa diskutim. Dhe mendoj, duke mirë funksionu të gjithë bashk, dhe duke fut në fund pasaj, sepse aktorët kryesor janë gjithmonë futbolistat ku kanë dhënë matë mirën e tyre, kanë justifiku besimin tim stafit dhe të presidencës, dhe ka bashkë ne të kemi këto rezultate. Për vetë sistemin që ka, për vetë investimet që janë bënë nga presidenca, dhe nuk është se, po themi, do ketë ndonjë gjimt madhë, sepse Besëlidhja meriton tjetë kategoritë parë dhe në një tarë më shumë të afert, tjetë dhe në Superligën Shqiptare. Me gjitha të ne du t'i marim hapat një pas një, t'jemi me kam tokë dhe të mundohemi të bëjmë matë njërë në mundshme për futbolin në gjanë tërsi. Rezultatet pozitive të Besëlidhjes kanë shtuar prezencën e tifozërisë në stadium, dërsa ndeshja e fundit e fazës e parë të kampionatit do të luhet të shtunën për ekipit të Shënkollit, ku sigurisht stafi drejtues kërkon mbështetje maksimale të tifozërisë.